Përshëndetje teleshikues, po japim edicionin e lajmeve në televizionin 4+. Zbardhen dy vjedhje në Lushnje. Tre të mitur janë autor të dyshuar të vjedhjes së parë, si një shumë e parash në një banes, dhe vjedhjen e dytë ka bërë një 34 vjeçar që vodhe një shumë parash në një lokal. Zbardhen dy vjedhje të shumave të konsiderushme të parave në një banes në Divjak dhe në një lokal në Lushnje. Në Divjak, tre autorët e dyshuar të vjedhjes së një shumë e parash në një banes u proceduan në gjendje të lirë për shkak të moshave. Bashkëpunëtori i tyre gjithashtu i mitur u shpall në kërkim. Në Lushnjë u arrestua 34 vjeçari që vodhi një shumë parash në një lokal, si rezultati veprimeve të menjëhershme dhe profesionale hetimore. Për dy raste vjedhjesh të denoncuara përkatësisht në komisariatet e policisë Divjak dhe Lushnjë, u bë mundur identifikimi dhe procedimi penal i autorëve të dyshuar të këtyre rasteve. Në Divjak, u referuan materialet në prokurori ku nisi procedimi në gjendje të lirë për shkak të moshave, për dy shtetas 16 vjeçar dhe për një shtetas 15 vjeç, si dhe u shpall në kërkim një shtetas tjetër 15 vjeç pasi dyshohet se në bashkëpunim me njëri tjetrin në datë 01.07.2023 kanë vjedhur në banesën një shtetasi një shumë të konsiderueshme parash. Në Lushnje, gjithashtu arrestua shtetasi EC 34 vjeç, banues në fshatin Alkaj Lushnje, pasi dyshohet se ka vjedhur një shumë parash në një lokal. Materialet procedurale i kaluan prokurorisë për veprime të mëtejshme. Miratohet me 117 vota pro dhe 3 abstenime, kërkesa e SPAK për arrestimin dhe kontrolin e banesës së Arben Ahmetaj, ndërko Arben Ahmetaj ndodhet jashtë Shqipërisë. Kuvendi ka miratuar me 117 vota pro dhe 3 abstenim kërkesën e SPAK për arrestimin e Arben Ahmetajt. Kështu është miratuar kërkesa e prokurorisë së posaçme për të arrestuar dhe kontrolluar banesën e ish-zëvendës kryeministrit Ahmetaj, i cili akuzohet për 3 vepra penale. Seanca e posaçme nisi sot në orën 10, ku pas rreth 1 orë diskutimesh u mbyll me votimin për heqjen e imunitetit të Ahmetaj. Kuvendi për arrestimin, heqjen e lirisë dhe ushtrimin e kontrollit personal banesës deputetit Arben Ahmetaj. Votimi është i hapur, procedura e votimit një votim elektronik, hapet votimi. Mbyllet votimi. 117 vota pro, asnjë kundër, 3 abstenime, kërkesa miratohet. Ky ishte hapi i fundit që i takon Kuvendit të Shqipërisë për këtë procedurë ligjore. Teksa tani hapet rruga SPAK për të vijuar me procesin ligjor për arrestimin e Ahmetaj, i cili aktualisht ndodhet jashtë Shqipërisë dhe kontrollin e banesës së tij. Sipas tabulateve të votimeve, rezulton se 3 votat abstenim kanë qenë kreu i PBDN-s Vangjel Dule, kryetari PAA-s Agron Duka dhe kryetari Partisë Republikane Fatmir Mediu. I pranishëm sot në kuvend ishte edhe kryeministri Rama, i cili ka dhënë votën pro kërkesës së SPAK. Arrestohet një 26 vjeçar në Fier për armbajtje pa leje, teksa lëviste me automjet. Operacioni policor i koduar finalizimi bëri të mundur kapje në flagrancë të shtetasit ESA. Është arrestuar në flagrancë një 26 vjeçar në Fier, i cili mbante armë zjarri me vete, teksa lëviste me automjet. Gjatë operacionit policor të koduar finalizimi, sekuestrohen një pistolet, municion luftarak dhe një automjet. Shërbimet e komisariatit të policisë Fier, si rezultati kontrolleve të pandërprera në të gjithë territorin e qarkut, për të garantuar rendin dhe sigurinë publike, si dhe për të nxjerrë përpara përgjegjësisë penale shtetasit që posedojnë sende të kundralishme, kanë organizuar operacionin policor të koduar finalizimi, si rezultati të cilit u kap në flagrancë dhe u arrestua shtetasi ES 26 vjeç, banues në Fier. Gjatë kontrollit në automjetin që drejtonte 26 vjeçari, ju gjet një çantë brenda së cilës ishte një armë zjarri, pistolet dhe municion luftarak, të cilat u sekuestruan në cilësinë e provës materiale së bashku me këtë automjet. Materialet procedurale i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm Fier për veprime të mëtejshme. Ka nisur hetimet për veprën penale sulmi lidhur me tensione dhe përleshjet fizike në kuvendin e Kosovës. Njofton prokuraria themelore në Prishtinë. Incidenti në kuvend ndodhi në momentin kur kryeministri Kurti po fliste për marrëveshjen e nënshkruar në Bratislavë për tensionimin e marrëdhënieve me Serbinë. Prokuroria themelore në Prishtinë ka njoftuar se prokurori i shtetit ka nisur hetimet për veprën penale sulm lidhur me tensionet dhe përleshjet fizike në kuvendin e Kosovës.
Në njoftim është bërë ditur se prokurori i shtetit ka autorizuar gjithashtu policinë të ndërmarrë të gjitha veprimet e nevojshme hetimore, përfshirë marrjen e deklaratave të deputetëve të përfshirë në këtë incident. Prokuroria në koordinim të plot me policinë e Kosovës do t'i ndërmarrë të gjitha veprimet konform dispozitave ligjore deri në sqarimin e plot të çështjes në fjalë, është teksuar në njoftim. Incidenti në kuvent ndodhi në momentin kur kryeministri Kurti po fliste për marrëveshjen e nënshkruar në Bratislavë për shtensionimin e marrëdhënieve me Serbinë. Dy deputetët e PDK-s, Mërgim Lushtaku dhe Hajdar Beqa, kanë hedhur fillimisht ujë ndaj Kurtit dhe Bislimit dhe më pas përplasja ka agravuar në dhunë fizike mes deputetëve të opozitës dhe pozitës. Zyra e Bashkimit Evropian në Kosovë ka dënuar dhunën që ndodhi në kuvendin e Kosovës midis deputetëve dhe ministrave të qeverisë së Kosovës. Shefi i zyrës së BE-s në Kosovë, Tomas Zynjog, ka shkruar në Twitter se sulmet fizike që kanë ndodhur te Intern janë zhgënjyese, teksa ka shtuar se kuvendi i Kosovës nuk është vend ku mund të ushtrohet dhunë. Në lidhje me këtë ngjarje ka reaguar dhe presidenti i Kosovës Vjosa Osmani, e cila tha se përdorimi i dhunës si mjet për të adresuar pakënaqësitë e mospajtimet politike është dëmi më i madh që mund të bëhet institucioneve. Kuvendi është gur themelor i shoqërisë sonë demokratike, ku zëra të ndryshëm bashkohen për të përfaqësuar interesat e qytetarëve. Ndaj dhuna nuk ka vend në tempullin e demokracisë dhe nuk mund të shndërrohet në mjet politik, shkroi ajo në Facebook. Partia në pushtet, Lëvizja Vetëvendosje, i cilësoi deputetët e PDK-s si një band rrugaçësh dhe shtoi se ky sulm erdhi si veprim i koordinuar mes degëve të ndryshme të së njëjtës band. Vendosmëria për Ukrainën ishte kryefjala në fjalimin e presidentit Biden në përfundim të takimit dyditor të nivelit të lartë në Vilnius të Lituanisë. Gjithashtu, ai dërgoi një mesazh Putinit duke i thënë se ai e ka gabim kur mendon që mund të vërë nën kontroll Ukrainën. Në përfundim të takimit dyditor të nivelit të lartë në Vilnius të Lituanisë, presidenti Amerikan Biden bajti një fjalim ku theksoi se Washingtoni dhe aleantët e tij po mbështesin Ukrainën, duke mbrojtur vlerat demokratike dhe duke ndërmarrë veprime për të zgjidhur sfidat globale. Vendosmëria për Ukrainën ishte kryefjala në fjalimin e presidentit Biden. We will not. Ne nuk do të lëkundemi, angazhimi ynë ndaj Ukrainës nuk do të dobësohet. Ne do të mbrojmë lirinë dhe pavarësinë sot, nesër dhe për aq kohë sa do të duhet. Putini ende ka bindjen e gabuar se ai mund të vërë nën kontroll Ukrainën. Ai nuk e pranon se është toka, vendi dhe ardhmja e tyre. Edhe pas gjithë kësaj kohe, Putini ende dyshon në qëndrimin ton. Ai vazhdon ta ketë gabim. Ishin këto dy mesazhe nga presidenti amerikan Joe Biden në fjalimin e tij në fund të atij që ai e quajti një takim historik të NATO-s në kryeqytetin e Lituanisë, ku përsërit mbështetja që Kievi të bashkohet me aleancën, por jo angazhime konkrete apo një afat që kërkohet nga Ukraina. Presidenti Ukrainës Zelenski foli në mbyllje të takimit të NATO-s. Mendoj se në fund të takimit ne pam një unitet të madh të kuthejsi tan dhe garanci sigurie. Ky është suksesi i këtij takimi. Rusia përdor vazhdimisht bomba thërmuese në territorin ton, lufton ekskluzivisht në tokën ton, vret njerëzit tan dhe ka përdor vazhdimisht municione të tilla për shumë vite. Presidenti Biden është në Helsinki për një takim me udhëheqësit nordik. Faleminderit që na ndoqët. Miropafshim.